Vdekja të dielën e një afroamerikani i cili u qëllua me armë zjarri nga policia në Minnesota kanë gjallur protesta dhe dhunë në këtë shtet. Shefi i departamentit policisë tha se vdekja e 20-vjeçari Dante Wright ka të ngjarje të shkaktuar nga një shkrepje aksidentale e armës. As I watched the video and listened to the officers. Ajo çka unë besoj është se oficeri i policisë kishte ndërmend të përdorte paralizuesin e përkohshëm, por në vend të kësaj ajo qelloi zotin Wright me një plumb të vetëm. Të hënën presidenti Joe Biden bëri thirrje për qetësi e paqe. It's really tragic thing. Është vërtet diçka tragjike ajo që ka ndodhur, por mendoj se duhet presim dhe të shohim se çfarë do të nxjerrin hetimet. Hetimi i plotë i çështjes. Incidenti ndodh vetëm disa kilometra nga vendi ku po zhvillohet gjyqi ndaj ish oficerit policisë Derek Chauvin, i akuzuar për vrasjen e George Floydit, duke shkaktuar trezira në një komunitet tashmë në tension. Our hearts. Zemrat tona dhëmbin. Ndjejmë dhimbjen dhe ne e dim se kjo gjë nuk mund të kishte ndodhur në një kohë më të keqe se kjo. And we recognize that this couldn't have happened at a worse time. Në gjyqi ndaj zotit Chauvin, i cili tashmë ka hyrë në javën e tretë të tij, kardiologu Jonathan Rich hodhi poshtë argumentat e avokatëve mbrojtës të ish policit se zoti Floyd vdiq nga bidoza apo nga një smundje prej cilës ai vuante më parë. After reviewing all of the facts and evidence of the case. Pasi analizova të gjitha faktet dhe provat e këtij rasti, mund të deklaroj me shkallën më të lartë të sigurisë mjekësore se George Floyd nuk vdiq nga një goditje kardiake apo nga bidoza e ndonjë droge që kishte përdorur. Vllai i vogël i zotit Floyd tek shihte një fotografi të nënës së tyre të ndjerë përshkroi mes lotësh pjesë të fëmijërisë së tyre. Ai ishte shumë i lidhur me nënën. Qava shumë kur ajo vdiq, por për George-in ishte ndryshe. Ai e donte shumë atë. Ndërsa tensionet lidhur me dhunën e policisë po rriten në të gjithë Shtetet e Bashkuara, disa aktivistë po bëjnë thirrje për heqjen e fondeve nga departamentet e policisë dhe riallokimin e tyre në sektor të tjerë. Kjo ndodh ndërsa administrata Biden është tërhequr nga një premtim i fushatës për të krijuar një komision mbikëqyrës ndaj policisë, duke deklaruar se në vend të kësaj po përqendrohet tek reformat legjislative.